Ministria e Mbrojtjes, Muzeu i Forcave të Armatosura, ka organizuar... Në kuadrën të 70 vjetorit shkrimit të vendit dhe në ndërim të luftës patriotike të popullit shqiptar, kundër pështuesve nazifashist, hapim sot këtë pavion të luftës nacional shqiptare. Shqipëria ishte një nga vendet e para që u përfshi në luftën e dytë botërore. Si lufta më e përgjakshme e historisë njerëzimit. Rreshtimi i Shqipërisë në bllokun e fuqive fituese të luftës së dytë botërore ishte në radhë të parë një merit e mençurisë popullit shqiptar, si rruga e vetme e duhur për të siguruar ekzistencën e kombit shqiptar, i cili gjatë gjithë historisë së tij shumë shekullore është karakterizuar nga dëshira për të jetuar i lirë në trojet e veta. Kjo luftë titanike e shqiptarëve u njoh dhe gjeti mbështetjen e aleatëve tanë të mëdhenj, dhe kryesisht të Britanisë madhe, misionarët e cilës luftuan krah për krah me partizanët dhe luftarët e lirisë. Sa më shumë kalojnë vitet, aq më shumë lartësohet lufta nacional shërimtare që bën shqiptarët kundër bishës më të egër të lirisë popujve të mbarë njerëzimit. Në këtë qëndresë për jetë avdekje, u ngritën në këmbë rinia, intelektualet, gratë, komunistët dhe nacionalistët. Ky bashkim u dëshmua edhe në konferencën e Pezës, e cila u bë simbol i platformës së bashkimit për gjithë shqiptarët, pa dallim feje, krahine dhe ideje. Nga një qëndres e ditëve të para kundër pushtimit fashist, rezistenca erdhi duke u rritur me krijimin e çetave, batalioneve, brigadave, divizioneve dhe në prag të çlirimit të vendit të korp armatave, duke u kthyer gradualisht në një ushtri të rregullt nacional shqiptar. Një ushtri që me aksionet e panumërta, betejat, operacionet, çliroi njëri pas tjetrit qytetet dhe fshatrat shqiptar për të ardhur në luftën vendimtare për çlirimin e kryeqytetit, ku përkraha luftëtarëve të lirisë në çdo barrikad ishte dhe mbështetja e popullit Tiranës. Kjo luftë do të vazhdonte duke ndjekur pushtuesin deri në fund, kur u çlirua dhe qyteti i fundit i vendit, Shkodra. Lufta nacional shërimtare për krah koalicionit të madh antifashist vullosi një herë për gjithmonë pavarësinë e shtetit shqiptar në kufit e vitit 1913. Kontributi i Shqipërisë në luftën e dytë botërore ishte një kontribut i vyer për lirinë dhe paqen në botë, çfarë u jep legitimitetin shqiptarëve të jenë krenar në krah të kombeve të tjerë të qytetëruar që luftuan për lirinë. Ajo është rënjosur thellë në ndërgjegjen tonë kombëtare, si simboli që ndresës së pa shëmbullt për ekzistencën tonë kombëtare. Detyrimi nga idealet dhe aspiratat demokratike për cilat luftoi populli shqiptar gjatë luftës nacional shërimtare ishte ai që përcaktoi më pas këtë sukses të kësaj lufte me çlirimin e vendit. Ndërkohë që devijimi nga këto ideale e bëri regjimin totalitar gjatë luftës së ftohtë dhe e shkëputi Shqipërinë përkohësisht nga latët e ti fitimtar të luftës dytë botërore për ta rigjetur veten krah tyre mbas vitit 1990. Shqipëria sot është me të drejtë antare e denjë NATO-s dhe tashmë ka merituar dhe statusin e vendit kandidat për në familjen e madhe europiane. Forcat armatosura shqiptare, si pasardhëse dhe trashëgimtare të vlerave më të mira të Ushtrisë Nacional Shërimtare të Popullit Shqiptar, kanë dhënë dhe po kontribuojnë seriozisht për paqen dhe stabilitetin në vende të ndryshme të botës për krah forcave tona aleate. Programi i qeverisë shqiptare synon modernizimin e forcave të armatosura për të siguruar kapacitete operacionale më të mira në përmbushje të misionit dhe detyrave tyre për sigurinë e suverenitetit kombëtar, por dhe si faktor paqe dhe stabiliteti më gjerë. Hapja e këtij pavioni përbën jo thjesht një pasqyrim, një prej periudhave më të ndritura të historisë sonë kombëtare, por në radhë të parë është një vlerësim i sakrificave dhe gjakut që derdhen bitë dhe bijat më të mirat popullit tonë për lirinë dhe prosperitetin e vendit. Është një obligim patriotik, njohja dhe respektimi i këtyre sakrificave të popullit tonë, e historisë së tij, edukimi me këto vlera,
në frymën adhetare, mbetet një detyrë dhe detyrimi për hershëm i forcave tona të armatosura nda i brezit të ri. Ju falemderit. Këtu janë forcat italiane me 3 divizioni, me 100.000 ushtarë, edhe me armijet, sa përkatë e Thank you.